Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Shikues të nderuar, assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahun Gjelle Gjelalu e falendrojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqe dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju, kudo që jeni. Allahu Gjelle ve ala ve alehe të soft brengat e kësaj dunjoje, dhe Allah na mundsoj që tjetojmë mbi fytyrën e kësaj toke, ashtu si kur është a i knaqër më ne, dhe të takojmë Zotin Gjellewala e a i knaqër më ne. Për të arritur këtë, pa tjetër duhet të kemi raportet mira me librin e Allah Gjellewala. E një nga dëshmitarët se ne i kemi mirë raportet me fjarën e Allah Gjellewala është edhe meditimi i këtë libri, a jetëve të ti. Kuptimi i drejtë i tyre e kështë më rratë. Prandaj, ne përbëjmë një përpjekje modeste që të kemë mundësi të bëjmë disa meditime, jo të thella, jo të gjera, por jo dhe të kalojmë kalim the në për ajetët e Koranit. Spaku të dim në gjithdo pjesë të Koranit nga 30 pjesë të ti se ku është mirë të ndalemi? Qëfar është mirë që të meditojmë? Të mos na ikë nga i gjëz e kështë më ratë. Andaj, kemi arritë kështu, gjëz pas gjuze, pjesë pas pjese, deri tek gjuze i nëndë. Dhe sot jemi në takim me këtë gjëz të bekuar, duke munduar që edhe kësaj radhe, të nxjerrim disa nga margaritarët e këti gjuze, për të medituar, për të thelluar pak më thellë, e jo të kalojmë kalim thë, sa për të lezuar dhe kaluar në gjuzin tjetër. Në gjuzin e nëndë, në surën El Araf, Allahu Gjellera përmen një ngjarje e cila është përmendur disa herë në Kur'an, për shkak të rëndësisë më dhe që e ka. Mirë për sa herë është përmend në Kur'an, nuk është përmend njëjtë. Dikon Allahu Xhallahu ka përmend në mënyrë më të shkurtuar, e dikon në mënyrë më të zgjeruar, dhe kudo që është përmendur dhe në mënyrën që është përmendur e ka urtësinë vet pse është përmendur ashtu. Shumë interesant. Në surën Al-Araf Allahu Xhallahu flet për Musa alayhis salam. Dhe sikur që e dim, shikues të nderuar, Musa alayhis salam ishte i dërguar tek bëni Israilet, të cilët ishin nën pushtimin dhe rëbrimin e faraonit. Faraoni, si udhëhec i Egjiptit, do të torturante, persekutante, i keqëpërdorte për shërbimet e ndryshme bëni Israilit. Dhe Musa a.s. u rrit në palatën e faraonit. Deri sa, do të u rrit dhe fillet kupton gjëra të slatë kanë të bëjnë me të ardhme ti dhe të poplë ti. Zotë Gjellewala i shpalli Musaut atim shpallje dhe aj obliua që këtë shpallje ta prezendon para faraonit. Me një kërkesë të vetme, që aj të hjek në dorë nga pretendimi se është Zotë dhe nga zulumi që po e bënte, që aj të hjek në dorë nga pretendimi që e bënte se është Zotë dhe nga zulume që u ashkëkën të tjerve, dhe që t'i jep të leje, që Musa alësëm të largohi, që Musa alësëm të shpëton të nga një robni bëni Israelit. Mirë për faraoni të regua, me ndje lartë, kryeneq, inaqor, dhe mori vendim që të thrat disa magjestar, ma dje, si mbas shumë djetarëve të komentimit të Koran, djetarëve të tefsirit, ishin numerike shumë ata. Mund të arrinë edhe mira,
magjestar. Nga gjitha antë e vendit i thiri këta magjestar, për ta mposht si pas faraonit, magjin që erdi Musalëse me ta. Ase Musalëve hëtë e shkopin, shëndrojnë e gjarëpër. E nëzirë të dorën, ajo shëndriste, si argumente se Zotë e ka dërguar. Por të nuk i mjaftuan faraonit. Dhe aj organizoj një balavacim. E kjo balavacim është shumë interesant. Juftoj të gjithë dhe shikohet nëruar që të meditoni edhe të i balavacime. Po balavacuat një njëri me mirat e tjerë. Po balavacuat e vërteta me të kotën, realiteti me mashtrimin. Dhe shikone kërkesën e Musaut dhe kërkesën e magjistare për të pasë dalën madh ka realiteti dhe mashtrimi. E vërteta dhe e pavërteta. Musau e lësëm qëfar kërkante? As nuk kërkante pasuri, as nuk kërkante pozit, as nuk kërkante benefite, as privilegje, as asgjë, kërkante që ti besojnë së është i dërguar i Allahut, që të atërik vëretin atyre që po e mëhojnë Zotin dhe po bëjnë padresi dhe një popë dhe shkret. Kaq? Thirja e Musaut, a lësëm ishte thirja për drejtësi, drejtësi në raport me Zotin, mos bëni padrejtësi e t'i shpallni Allahut ortak, nga se kësh padrejtësi, mos e shpallni vetën Zotin, nga se kësh padrejtësi, nuk jeni jo kështu. Andaj këtë padrejtësi e luftën të musallësëm, dhe mos i tërtroni njerëzit, mos i privoni nga të drejtët elementare njerëzit, nga se kësh padrejtësi, që ka kësh të kërkesa musallësëm. Dhe mrekullia e tini është realitatë, a i realisht bënte me lejnë Allah Gjellewala, nga se kishte mrekulli tjerëzakashme ku shëndëroj me lejnë e Zotë dhe fuqinë ti shkopin një gjarë për. Nëndaj, a i thitë në drejtësi dhe dëshmante me realitet vërtet, ndërsa magjistarët, atyre as nuk ka bënte fare për drejtësi, absolutisht, as nuk interesojnë për drejtësi, kërkesë atyre cila ishte. A do të kemi shpërblim për teje? A në pagun të për këtë? Neve nuk në interesan a fitan drejtësia, pa drejtësia. Neve nuk në interesan a mbetet një popull në robni apo nuk mbetet. Kjo se më rëndësi për neve. Për neve është më rëndësi a ka fitim, a ka para, a ka privilegj, a ka benefite, a ka pozit, e kështë më radhë. Për ndaj dalemi madhë me zdi palve. Dalemi madhë. E fatë kësish ka njëtë të sëtë nuk interesohen sa a lëndon diken. A shpiv për diken, a i shkakton dëme dikujt, më rëndësi është a i me fitu. Përëndaj, është mirë me ditu, rëth këti balavacimi për të pase, cili është epilogu përfundimtar i kësaj njëjarë dhe i këti balavacimi. Gjithashtu, më rëndësi që të vazhdojmë të utje, të kënjete njëjarë, të kënjete surë në këtë gjuzë, Allahu Gjallahu përmenë se magjistarët kur e pan realitetin, ata e din që ka do të thotë magjia, nga se ishin të, ata ishin ekspertët e magjis, kur Musau alësëm hodhi shkopin, dhe u shëndrua në gjarë për që gëltitit të gjithë gjarëpit e vegjel, të cilët me magji lëvizin, jo realisht, u bindën se nuk bëhet fjallë për magji. U bindën! Dhe kalkuluan, në qoftë se vazhdoj me përgënjështrim dhe mohim, për hatër të shpërblimit të faraonit dhe për hatër që atë të knaqim, Zotë që këtë shka për shënër në gjarë, për të të nëderan. Në qoftë se ne i besoj Musaut alësam, i këthemi Zotit, do të hidhrohet me neve faraoni. E humbim privilegjen, i humbim shpërblimet, ndoshtë të adenohemi, mirë për shumë përkosisht dhe shumë më pak, pakrahasimisht më pak, në aport me qëfar mund agjente në këtë gjellëvarë. Kalkuluan, cili ishte rezultati? Rezultati ishte se, na kemi besuar në Zotin e Musaut alësam. Ti faraon nuk je Zotit ti. Faraon i kërsnaj, se do t'i dënan, mandje dhe shpifi për ta, a i vet i kishte thirë, a i vet i kishte thirë, pasaj qëfar tha? Musau është mësusi këtyne, andaj është normal që mësusi, me imposht në zënës të ti. Shikoni qëfar shpivë si ishte.
mirë po kalkulimi i drejt i magjistarve u sulli shpëtimin. Shiko ku ishin, shiko një ku ishin, pastaj ku erdhen. Faraoni i vrau, i ekzekutoj. Mirë po Zoti Gjallahu Ala i pranoj si dëshmor, i pranoj si besimtar drejt, i shpëtoj. Andaj shiko e nëruar, është më rëndësi kjo ngjarje këtu, më ndalë me kuptu se a kalkulojmë ne një jetën tonë të përditshme me kësillë e kalkulimesh? Kalkulatori që ti e ke në dorë, si funksionon ai? Nuk duhet të jetë kalkulatori i kësaj bote vetëm, që të llogaritë vetëm me përfitimet e kësaj bote. A kam llogari apo s'kam llogari? Jo, jo. Fute edhe dimensionin e botës tjetër. Gjithsesi inkuadroje edhe ekuacionet e botës tjetër, edhe ato inkuadroj. Për të pasë pastaj cili është rezultati përfundimtar i kalkulimeve tua. Do të shohësh se do të jo shpesh herë kemi bërë kalkulimet e duhura. Jo shpesh herë. Prandaj nëse duhet më afal dikujt i nati i kësaj bote nuk lën. Mirë po, kalkulimi i botës tjetër të motivon. Nga se Allahu xhallahu ala thot falni, a nuk keni dëshirë që Allahu t'ua falë juve? Kalkuloje. Ti ja fal vllahut tën gabimin, Allahu t'i fal gabimet e tua. Ti i ambulon dikujt mjetat, Allahu t'i mbulon ty mjetat. Ti ndihmon dikujt, ty Allahu ndihmon. Kalkuloje. Ti e fal një namaz, Allahu xhallahu ala ka çfarë problem. Ti e ajron një ditë, është pak e lën veten, kaq në ushim dhe pije, mi po shpërblimi është i madh tek Zoti xhallahu. Kalkuloje. Dash më nësi me kalkulu. Për nësi është shumë me kalkulu, para se me marë vendimet e saktuar. Por shumë njerëz e kanë fikur kalkulatorin original të dur, dhe kanë marë në dur kalkulatorin falsa, i cili funksionan mbi bazën e epshit, jo mbi bazën e besimit dhe arsyes dhe logikës rëndosh. E këta kalkulatorit e epshit, zakonisht që jesën tira përfundime nga kalkulatorit e besimit edhe arsyes edhe logikës rëndosh. Prandaj pyetja ime është për ty dhe për mua, cilin kalkulator e ke në duart e tua kur kalkulon për qëndrimet, fjalët, veprimet e caktuara e kësaj më radh. Shikoje kalkulatorin e magjistarëve, tasë kështu kalkuluan, dhe shiko ku përfunduan. Prandaj meditimi në këtë pjesë është me të vërtetë interesant dhe i rëndësishëm. Përfundon sura Al-Araf, shikoje nëruar dhe vazhdon sura Al-Anfal. Sura Al-Anfal ka të bëjë me plaçkën e luftës, dhe rregullat që kanë të bëjnë me luftën dhe me ndarjen e kësaj plaçke këtu më radh. E që këtu dua të ndalem në dy pika shumë rëndësishme. E para, se lufta është një kas, lufta është një hallakam, vrasje, përplasje këtu më radh. Megjithatë, Islami edhe në këtë situatë na mëson që kur mos harrojmë se disiplina, rregulla, edukata, mirësjellja, morali gjithmonë për besimtarin janë të shenjta. Nuk shkelen, asë luft, e qëfarë të imi në pache. Ka regula. Edhe kjo plash këtë luft që është marë, po edhe mënyre se si luftohet, edhe kush duhet të vritet, kur besimtari mbrohet dhe luftan, për ta mbrojt venin e fene ti, e jetën e ti, e ndirën e ti, edhe atërë, si duhet me luftu? Pra të reguar se, Islami ka reguluar të gjitha qështjet, mi bazën e regulave disiplinës, dhe mbi gjitha, mi bazën e ruajtjes së dignitetit dhe karakterit njerëzor. Prandaj i gjakur që i shajt, nuk mund dirët e ka shto, ka regula kur bëjt kjo pun. Pasuria është e shajt, nuk mund të uzurpot, nuk mund është ti me përvecu pasurit e dukuj për të rejt, ma djede në luft, parëmënaje, dhe mëna, medita, rëthat kësaj disiplinë, këti regulli që Islami në mësën. Dhe gjithashtu, Allah e fillan, ajetin e parë në sunë el-enfal, jes elune ke anil enfal, shikoj këtë, të pyesin ty për plashke luftës. E zakonës me kuran është, të vije me njërë përgjigja. Të pyesin ty për këtë, thuaj këso përgjigja. Në sunë el-enfal, shikoj në ruar, a dini pasa ajetëve ka përgjigja, shumë interesant. Të pyesin ty për plashke në luftës, ajeti i parë. Përgjigja është pas 20 ajetëve, 40 ajetë, kalojnë, pas të vije përgjigja. Pse? E qka ka mërën e të në 4 ejtëve? Ka mësime tira edukative, lera shpirtnore. Qka është rëndësishme? Për të treguar Allah Gjallahu Ala se është e drejt e juaja që të ndoni plashe luftës. Për mësë hërani, kjo është dytësore, kjo është e durës 3-4 pasunia. E rëndësishme është që ti përmbani vlerave. Andaj nuk ka orë me njërë përgjigja.
por mes pyetjes dhe përgjigjes është një varg udhëzimesh dhe mësimesh që na e treqin vëmendjes se çka është për neve parsore, çka është për ne prioritet para se të arrijmë te pasuria. E që fatkeqësisht njerëzit këto prioritete i kanë eliminuar dhe e kanë bërë parsore pasurinë, madje edhe uzurpimin e saj nga ata që o kanë marrë pasurinë. Prandaj Allahu na mëson që mos habitemi. Prandaj shikoj, lexohet në parë pyetjen, shkotet i 40 përgjigja dhe mundohet me ditosh se çfarë ka përmend Allahu xhallahu ala mëna këtu në 40 për të kuptuar se si vendosen prioritetet që sot vjen shumë për prioritete e ja ku e ki mundsinë të shikosh dhe të meditosh rreth prioriteteve të Kur'anit që na mëson se duhet të kemi të përcaktuar në jetën, tonë të përditshme dhe përfund sikur ndruar në kuadër të këtij gjuzi Allahu përmend një realitet që është vështirë një me e besu, po të mos ishte fjallë e Zotë Gjallahu Ala. Allahu e zbiti Kur'anin, argumenti, e drëgoj pejgamberin s.a.s. A dini si ishte reagimi i disa prej idhujtarve, disa prej, po thamë kështu kushtimi është në tojze, elitarve të Kurejshit Mekë. Ebu Gjehli, a dini qëfar tha? Fakte gjalla, argumentet pa më ushme. Usulli pejgamberin s.a.s. Nërsa Ebu Gjehli, a qëfar tha? O Zotë, në qovë se kjo që ka thetë kënjë është e vërtet, në mbyt me gur, e mos në le me ndje këtë njëri. Subhanallah. Dirin këtë shkallë dvije, inati dhe kërinësia dikujt, më mirë të mbyt e me gur, se të bëjmë pasu i këti, më tërë kjo është një mentalitet i pakuptushëm. Pandaj, besimtari, e ka regullë një të në ti. Bëhet ndjekët i të vërtetës, pas kujtë qoftë. E merë të vërtetën për i kujtë qoftë, ma nëzështë e vërteta, dituria, e vërteta, drejtësia, është një gjë si kur e humbër për besimtarin. Ku do që e gjenë, e merate. Ku do që e gjenë, e merate. Prandaj, duhet të jemi të kujdesim nga këto mentalitete, nga këto mënyrë të kuptuarit, e të menduarit, nga se përmirësimi i mënyrës e të menduarit është prioritet për neve për të kuptuar pasaj me tutje dhe shumë gjëra tjera. Ka shumë këto për çfarë duhet medituar. Shpresoj që në këtë material do të kemi me të vërtetë mundësi që të meditojmë dhe të përfitojmë nga këto ajete dhe nga ky gjuz. Deri në gjuzën e ardhshëm, Zoti ruajt. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.